Ulet numri të prekurve me COVID-19, Italia drejt lehtësimit të masave. Që për 27 marsit numri të prekurve me COVID-19 në Itali është ulur. Kryeministri italian është këshilluar me shkencëtarët kryesor për mënyrat si mund të përfundojë izolimin me siguri. Konferenca Giuseppe Conte me Komitetin Shkencor të Qeverisë u zhvillua një javë para se të përfundoja fati i mbylljes së bizneseve dhe fabrikave. Zyrtarët shëndetësor shprehen se shpërthimi i virusit në Itali ka arritur kulmin dhe këmbgulin që masat të mbahen sa më gjatë që të jetë mundur. Ndoshta derisa të zhvillohet një vaksinë ose disa teste të besueshme që mund të tregojnë se kush ka imunitet ndaj sëmundjes. Ne jemi larg nga fundi, numri njerëzve që do të vdesin nga virusi do të vazhdoj të rritet, tha kreu i Komiteti Shkencor Domenico Arcuri para gazetarëve para se të hynte në bisedime me Conte. Por, bizneset italiane shprehen se nuk mund të qëndrojnë duar kryq për shumë më gjatë. Si pas një studimi të fundit, ekonomia po i nështrohet një tronditje epokale që do të marrë të paktën 2 vjet për të kapërcyer. Konferenca e Conte me shkencëtarët u përqendruar në fazën e dytë, pra në idenë e ndërmarrjes së lehtësimit të masave. Një ide është që të gjithë të mbajnë maska në publik dhe të izolohen më njëherë në rast të simptomave të gripit. Unë mendoj se shumë prej nesh do të duhet të mësojnë të mbajnë maska për një kohë të gjatë, tha Arcuri, kreu i Komitetit Shkencor të Qeverisë. Propozimet e tjera përfshinin gjurmimin e personave të infektuar me aplikacione telefonike dhe ndërtimin e spitaleve specifike për koronavirusin. Ndërsa bizneset e vogla si restorantet, kafenet nuk pritet të fillojnë punën ende, barat dhe klubet e natës do të jenë të fundit që do hapen.